Luiz, ofendon Efin dhe I thot Kiarës që Efi don vetëm fam. Kiara e dëgjoi me vëmendje Luizin teksa fliste për planin e tij për të eliminuar Efin. Ajo e dinte që Luiz ishte një strateg mjeshtër dhe kishte shumë ndikim në lojë, ndaj ishte e hetur ta ndihmonte atë në çdo mënyrë që të mundte. Kiara kishte arsyet e veta që donte që Efi të ikte, pasi mendonte se Efi po afrohej shumë me Luizin dhe mund ta kthente atë kundër saj. Ndërsa vazhdonin të diskutonin planin e tyre, Kiara filloi të ndjente një ndjenjë fuqie dhe kontrolli. Ajo e dinte se me Luizin në krah, mund të eliminonte çdo që I qëndronte në rrugën e saj dhe të kalonte në finale. Kiara kishte qenë gjithmonë një person I qetë dhe I rezervuar. Por me Luizin, ajo ndjeu se më në fund mund të thoshte mendimin e saj dhe të ishte vetvetja. Megjithatë, thellë në vetvete, Kiara e dinte se ajo po e përdorte Luizin vetëm për të çuar përpara agjendën e saj. Ajo nuk u interesua për ndjenjat e tij apo ndjenjat e konkurrentëve të tjerë. Gjithçka që I interesonte ishte të fitonte lojën dhe të merrte famën dhe pasurinë që erdhi me të. Me kalimin e ditëve, Kiara dhe Luiz vazhduan të hartonin strategji dhe të bënin plane për të eliminuar konkurrencën e tyre. Ata ishin të pamëshirshëm dhe të pamëshirshëm, duke përdorur çdo mjet të nevojshëm për të ecur përpara. Por ndërsa ngjiteshin gjithnjë në më lart, filluan të kuptonin se vetmja gjë që kishte rëndësi ishte fitimi I tyre personal. Në fund, ata do të bënin gjithçka për të fituar, edhe nëse kjo do të thoshte të tradhtonin njëri tjetrin.